emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Çdo lavd dhe falenderim i përket Allahut, i cili i shpalli robit të vet Muhamedit një libër të dëlir nga çdo shtrembërim. Një libër të drejt për të paralajmëruar në përmjet ti dënim të ashpër për jo besimtarët dhe për t'u dhënë lajmin e mirë besimtarve, të cilët bëjnë vepra të mira, se për ta do të ketë një shpërblim të bukur, xheneti, në të cilin do të qëndrojnë për herë. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَ وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ. Falëndrojmë Allahun Gjellë wa Ala, i dërgojmë salavat dhe selame më të dashurit tonë Muhammedit a.s. Kërkojmë mbrojtjen e Allahut prej ligave të shpirtit tonë, kërkojmë mbrojtjen e Allahut prej cytjeve të shejtanit të mallkuar. Të nderuar vëllezër dhe motra, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Elusim Allahun fuqiplot që ky takim i yni tjetë prej punëve tona të mira, që do të në ndihmojnë nesër në takimin ton me Allahun fuqiplot. Ky është takimi i 12 me radhë prej kur kemi fillu të nxjerrim mësime dhe dobi nga surja Kef. Javën që kaloj, nga surja Kef kemi fol për një mësim shumë të rëndësishëm, të cilin në adhuron surja Kef. E mësimi shumë i rëndësishëm të cilin në adhuron surja Kef, respektivisht në adhuron ngjarje atyre djelmoshave, të cilit ishin ikur me qëllim që të strehohen në shpel gjithnjë, duke e rujtur besimin e tyre, duke e rujtur akidin e tyre. Ata ishin ikë në shpel të strehon në mbrojtje të besimit të drejt. Ngjarje atyre na jap një mësim shumë të fuqishëm, i cili ka të bëjë me optimizmin. Besimtari i cili është i bindur në Allahun fuqiplot, ai çdo herë tregon optimizëm. Besimtari çdo herë shpreson në ndihmën dhe fuqinë e Allahut. Mbështetja e tij në Allahun fuqiplot çdo herë është e paluhatshme. Sonte do të vazhdojmë me mësime të tjera të radhës që janë shumë të rëndësishme për ne, e që në esencë këto mësime që ne po i zbardhim kanë qenë edhe faktor dhe shkaqe të cilat kanë bërë që këta djelmosha të shpëtojnë. Të i shpëtojnë ati mbreti zullomqar. Të shpëtojnë duke e rujtur akidin e tyre, bindin e tyre, menhegjin e tyre, besimin e tyre të drejt, imanin e tyre. Ne kemi përmendur shumë shkaqe dhe faktor që i kanë shpëtu këta djelmosha, të cilët kishin hy në shpel me qëllim që të strehohen dhe të ruajnë imanin e tyre dhe besimin e tyre. Prej sebepeve, prej shkaqeve që i kanë shpëtu këta djelmosha, dhe ky është një shkak shumë i rëndësishëm edhe në jetën tonë, që nëse ne e kemi parasysh, edhe ne do të jemi të suksesshëm, do të jemi fitimtar, është konsultimi. Këta djelmosha në mezvete, ju e dini vëllezër se kur e lexojmë surën Kef dhe kur Allahu na flet për këta djelmosha, ne e dim fare mirë se nuk dihet sakt numri i tyre. Allahu thot kanë qenë 3 djelmosha dhe i katërti me ta ka qenë kush?
Qeni. Kanë qenë 4, i 5-ti me ta ka qenë qeni. Kanë qenë 5. Për ne nuk është më rëndësi, sikur kanë thonë ulemaja, nuk, neve nuk duhet më nabu për shtypja. Kanë qenë 3, a 5, a 7, a 10, a 15. Neve duhet më na interesu. Këta pa dyshim kanë qenë një grupi shokve, një grupi djelmoshave, por neve duhet të na interesën bindje tyre, besimi tyre, imani tyre, tërbije tyre, edukate tyre, që këta i ka bo me qenë shpëtimtarë. Këta, kur kanë vendosë me ikë prej ati mbreti zlumqar, i cili i detyron të dhunshëm krejt popullin me marat të përzat dhe me muhu Allahun. Këta, që ka vendosin? Vendosin me ikë dhe mu strehun shpelë. Mirë po, këtë vendim që e kanë marë, e kanë marë duke u konsultun me zvete. Po i sjeli disa pjesë nga surja Kef që të regojnë se ata ju në konsultu vazhdimisht me zvete. Fa u ilel kefi, kanë thonë po shkojmë edhe po ikim, po strehun shpelë. Pastaj, kem lebithtun, kër ju ka ta lëgjumi, i kanë thonë shoqi-shoqit, sa kena mbetë në shpil, që sa jena ty flejt. Pastaj, kanë thonë, kush po del prej neve, prej shpilës, me dalë me nable do buk, fa bëathu ahadakum biwara kikum, kanë thonë, le del njoni prej neve, edhe le shkon le të nable në buk. Dhe më thonë, për krejt hapat, prej momentit kër kanë vendosë, mu strëhu në shpilë, dhe i ka zonë gjumi 300 plus 9 vite, dhe kur Allahu i ka zgju prej gjumit, dhe pastaj kur kanë vendosë me dalë njoni prej shpelës, për gjdo moment të rëndësishëm që ata kanë marë, ata janë konsultu në mes vete. Do të ndalë ata një pak të ky moment shumë rëndësishëm, të ndëruar vëzër. Në fejnë tonë, çështja e konsultës, konsultimit, është çështja e rëndësishme. Ju e dini Allahu Gjelle Gjelaluhu një surët Kur'anit e ka emru me emrin Surja Shura, kaptina e konsultës. Allahu Gjelle Vala e ka urdhnu pejgamberin në formë urdhërore dhe i ka thonë wa shavirhum fil emri, dhe ti konsultoj shokët e tu. Pasaj Allahu thotë wa kana amruhum bejnehum shura. Allahu thotë vazhdimisht pejgamberi dhe shokët e tij mes vete konsultoheshin. Vazhdimisht e kanë pyet njëri tjetrin, ja kanë bërë dërt njëri tjetrit, i kanë analizuar gjërat së bashku. Sot ummeti islam është në këtë pikë në të cilën gjendet. Gjendja e muslimanëve është kjo e cila çfarë është sot? Dhe një prej shkaqeve, një prej pasojave që gjendja e muslimanëve është kështu si është, është se edhe muslimanët nuk konsultohen mes vete. Ndërsa vendimet dhe qëndrimet që miren vetëm për një njeriu, Kurani këto vendime dhe këto qëndrime i ka cilësu si mentaliteti i Firaunit. Cili ka qenë mentaliteti i Firaunit? Mentaliteti i Firaunit ka qenë ma urikum illa ma ara wa ma ahdikum illa sabila ar-rashad. Firauni ju ka thonë atyre, mu nuk po më intereson çka ju mendoni. Mendimi jem është imponues përkundër mendimeve të juaja. Do thotë të ndëruar vëllazër, muslimanët nuk guxojnë të lejojnë që pjesë e tyre të jetë mentaliteti i Firaunit. Cili qenë ka mentaliteti i Firaunit të imponojnë mendim. Muslimanët konsultohen në mes vete. A e keni pa të ndëruar vëzër, sa ka qenë pejgamberi alayhis salam i kujdesshëm dhe si ka konsultu shokët e tij. Pastaj sahabët si kanë qenë të kujdesshëm mes vete. Ne në fen ton e kemi edhe një çështje tjetër që është shumë e rëndësishme për krah konsultës, është namazi istihare. Ju e dini, pejgamberi alayhis salam e ka bo namaz legjitim sa herët që ne kemi nevoj të marim një vendim për jetën ton. Dhe nuk ka rëndësi vendimin që ne do të marim për jetën ton a ka të bëj me dynjon a me ahiretin. Pejgamberi në ka porosit me i falë dy rekate namaz istihare.
Çka dhe më thonë istihare, namaz istihare, fjala istihare dhe më thonë, ti e kërkon khajrin prej Allahot. I falë dy namaze, dhe e bën dua në istihare si në kam su pejgamberi, dhe me përkushtimin, me për uljen, me duan ton dhe i thush Allah dhul gjelal, ja Rabbi, unë kom nevoj me marë një vendim. Dhe kë vendim mundet me qenë diçka që ka të bëj me jetën ton dhe në dunja, apo diçka me ahiretin. Ti thush ja Rabbi, drejto ma zemrën time dhe mbush ma mendjen time, ka ajo që është hajrë për mu, për familjen time, për fejnë time. Sot muslimant shumë pak e praktikojnë këtë porositë pejgamberit a.s. Shumë pak. Dhe shumë prej muslimanve gjatë jetës tyre marin vendime shumë të rëndësishme. Dhe kur e pyt, a ki thonë namaz istihare, thët, jo, valla, së pas kanon mend. Më lejoni ti marë 2-3 shemboj, për me e kuptu këta më mirë. Po e zojmë, nëse dikush vendos me lyp një vajzë më martu, a ka rëndësi, a ka ndë një moment ma të rëndësishem se sa me dit, me e zgjedh njëriun e duhur për shokun e jetës? Qka ka ma më rëndësi se sa gruja jote? E cilë është një prej 4 elementeve të lumëturisë satën këtë dunja dhe të ahiretit. Ai që e ka shpinë e mirë, e ka kujshinë e mirë, e ka grunë e mirë, edhe e ka devën e mirë, mjetin transportuz, ky i ka gjitha karakteristikat që njëriut i dhurojnë lumëturin këtë botë. Dhe dikush vendos me lyp një vajzë dhe me zgjedh shokun e jetës për martesë, e nuk i ka falë dy rekate namaz istihare. Një shembull tjetër. Dikush vendos që 10 vite e ka pas një biznis, Allahu dhul gjelal, atë biznis e ka bo se bep më konë mas risku të Allahot, aj me jetu me vete dhe me familjen ti, vendos me ndru biznisin. A ka moment ma të rëndësishem se kë për familjen ti dhe kë nuk i falë dyre qatë namaz? Shokët e pejgamberit a.s. namazin istihare e kanë praktiku edhe për gjërat më të thjeshta që duken në syrin tonë. Për atë Ibn Taymi rahimahullah thot, një njëri i cili për një çështje që ka nevojë me marrë një vendim konsultohet me njerëzit meritor që e dojnë dhe dun dhe falë namaz istihare, ky kur nuk i bjen pishman për vendimin që e ka marrë. Dhe gjeni edhe njëherë me vëmendje këto. Nëse një njëri i cili ka pas nevoj me marrë një vendim të rëndësishëm për jetën e ti, për djalin e ti, për vajzën e ti, për familjen e ti, për grunë e ti, për prindin e ti, a i shkon edhe konsultohet me njerëzit që jonë meritor? Ti kur ki nevoj me marrë një vendim për një pun të caktume, dush me gjetë njerin ekspert që din me të ndihmu, ti ki nevoj për konsult. Dhe kë njeri që është i meritum, kë njeri që është meritor ti mu konsultu, mundësisht është mirë kë mu konë që ty të dënë edhe ti e dënë, ja dënë të mirën. Se nëse ajë ty të gjelozën, ajë në konsultën ti që keme e bo me to, ajë ndështë a gjelozia dhe shejtani e nëzit ty me të orientu gabimisht që ti me deshtu. Dhe i ke falë dy namaze, dy reqate namaz istihare, ti asë njëherë nuk i bjen pishman për vendimin që ki marë. Kur nuk i pishman? Pse? Se ja ki, i ki bo se vepet. Dhe Allahu dhul gjelal e drejton zemërën dhe mendjen tonde atje ku është hajrë dhe dobi për ty dhe familjen tonde. Për ato vlazën, sot muslimant nuk i kanë pun të mirë për arsy se nuk konsultohen me zvete. Shumë ka rëndësit madhe më konsultun me zvete. Ne nuk jemi ummeti në neve Kur'ani, nuk ka dëshirë që ne të marim vendime individuale. A ka pas njëri ma mendjen dritur se Muhamedi a.s.? Ska pas. Njëri u me i menqëri, njëri u më vizionari, njëri u me i guxim shmi. Allahu e ka urdhru në form urdhrore, wa shawir hum, dhe ti ata konsultaj shokët tu, mos merë vendim vetëm. Këtu hoxhallart
e kanë një përgjithësi të madhe. Hoxhallar duhet të konsultohen në mes vete, po duhet të konsultohen edhe me gjematin. Dhe është gabim dhe e papranueshme hoxha me imponu mendim diktatorial. Është gabim se mendimi individual i takon mentalitetit kujna? Të faraonit, kështu Allahu na tha. Faraoni nuk i lënte njerëzit të lirë me u shpreh, me mendu. S'kani çka me mendu ju? Si shehlert që u ashpërlojnë trunin njerëzve që i besojnë dhe ata nuk guxojnë me mendu vetë çka mendon shehi. Dervish mi hypt nuk kanë të drejtë me mendu. Shehi mendon për ne. Shehi mendon për ne. Dhe më dhëmë, kjo është form e robris, me i robru njerëzit. Islami kërkon që ne kemi të lirë, që ne të shprejmë mendimet tona, që të ketë hapsir në shprejhje në mendimeve tona dhe të konsultohemi. Mirë po, ne kur konsultohemi duhet me ditë edhe duhet me gjithë njeriun meritor. Ka njerë dhe thonë, vallaj hoqë, shkova dhe konsultova me do vlazni. Po që ata vlazni ti që i ki konsultu, a jon ata meritor edhe a jon ata eksperta me të ndihmu ty për që të pun që ti ke nevoj me marë mendimet e tjerve? Jo, atër ti po bën hajgare. Ti dush me shku të një njeri i cili din me të ndihmu për që pun që ti e ki, me tjep ide, me tjep propozime, me tjep orientim. Kjo është dhe më thonë ajo esenca dhe efshehta e konsultes që Allahu na ka porosit ne të konsultohemi mes vete. Një faktor dhe një shkak tjetër që ka bo që djelmoshat të shpëtojnë, të cilët janë strehu në shpel, është istiklalu të tefkiri wa ademu të taklid. Unë për e shprej kështu për e përkthej bukfalisht, pastaj ty e zbërthy keni me e kuptu për çka është fjala. Kur njeri është kreativ në mendimet e ti dhe nuk imiton të tjerët. Këta djelmosha kanë qenë të pavarum në mendimin e tyre dhe nuk kanë leju të binë viktim e pasimit verbërt. Kjo shumë më rëndësi vlazën. Këta djelmosha jonë konë të pavarur në mendimet e tyre edhe kanë qenë kreativ dhe nuk i kanë imitu të tjerët. Kjo ka shumë rëndësi të madhe, e sidomos në çështjen e besimit. Po në përgjithësi është faktor shumë i rëndësishëm, po në çështjen e besimit është shumë rëndësi. Disa njerëz, për shkak se nuk kanë qenë të pavarur në mendimin e tyre, e kanë humbur xhenetin dhe janë shkuar në xhenem përgjithmonë. Kur i thirr, cili ka qenë shkaku kryesor që Ebu Talibi nuk e ka pranu Islamin? Pyetje për ju. Ha, dhe më thonë, Ebu Talibi nuk ka kenë në gjendje më konë i pavarum në mendimin e ti. Pejgamberi i ri këtë krytë. Ju e dini sa i ka ndihmu Ebu Talibi mi gjajti pejgamberit. Një prej për krasve më të fuqishëm të Muhammedit Alisam, o konë mi gjajti. Po kur u shtri në shtratin e vdekjes dhe pejgamberi tha, o mi gjajem, për e teje për e lipi vetëm, qka? Vetëm një fjalë. Me pas argument nesër në akhirat, cilën fjalë? La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ebu Talibi nuk kishte i lirë, nuk kishte pavarësi në mendimet e ti. Sa ka dashtë me pranu Islamin, i rishin shejtanat të krytë. Dhe qka i thanë? Apo donë me e trahtu fen e të parve të tu, të babes e të babgjyshit e të katragjyshit? Dhe Ebu Talibi ra viktim e imitimit, ra viktim e pasimit verbërt. Dhe Kurani e ka luftu dhe e ka zbardh këtë mentalitet që i ka qu njerëzit në gjëhënëm. Inna wa gjedna aba ana ala atharihim muktedun. Na qysh i kena gjithë parë tonë, qashtu do na me shku mas tyne. Këta djelmosha nuk kanë imitu, këta nuk kanë qenë pasus të verbërt. Mirë po, këta kanë thonë, laula jetun alejhim bi sultanin bejin. Ata kanë thonë, mirë, ju përna kundështë të një neve, apo?
sjell në një argumente që besimi jonë nuk është i drejt. Na nuk mundemi me ndjek rrugën e të parëve tonë. A ta bëjni, a ta marrë një shembul aktual, të kohës tonë aktuale, të vendit tonë, dhe ta krahasojmë sa rëndësit ma dhe ka, sa i rëndësi shumë është këj faktor. A e keni pa kur disa tash, disave nuk pjo pëlqen se dritë dhe trejat në Kosovë po i kthejnë islamit. Ju disave po i pengoni. Edhe tash ti kur je, ndashta këta që këtyre që pjo pengon rizgjimi islam, ndashta i kemi edhe familjar. Edhe ti kur bisedon me ta, që ka thojnë ata? Mirë, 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 krejt, regullën, regullën, shumë bukur, mirë ti që po falësh. Ti, po ti, adin ku gabimit? A të të mirë që po falësh, mirë i kiti. Gabimi jëtë është që ti po lypë edhe në mu falë. Gabimi jëtë është që ti po lypë mu përzi feja edhe njëtë. Gabimi jëtë është që ti po lypë me hi feja edhe në shkollë. Gabimi jëtë është që ti po lypë mos mu pi duhoni. Gabimi jëtë është që ti po lypë mos mu pi rakia. A din qka? Shumë mirë që po falësh, ti vazhdo mu falë. Po qërë që shumë konë për para i babgjishit e që shumë falë, që ashtu këshyre punën tonë dhe ti, që ka të keqe, qëre, qysh nuk do në më arë të mi gjëndasëm. Vlau bre po ta marë tonë djalin, të djali vlau nuk do më arë ndasëm. Qëre, unë ty të respektoj, ty halal të kafë që s'popinë raki. Po ti, që ka të keqe që ti marë? Ti ullesh një tavolin, na të ashtrojmë ty një tavolin për raki. Lejtë atjerë të pip. Ka dole ti tash me naprish neve. Qërë e filen hoxha, po vjen ti s'po dënë marë. Po po, thotaj, hoxha, e kon po atë hoxhen? Vallaj, u kon me bun banket. Ha, që kjo, qëka është që kjo? Që kjo është dojnë, dhe më thonë, Kurani, nuk lejon që ne kemi imitus. Qërë bre, qëka dhe më thonë imitus? Krejt po shkojnë dasëm, edhe na du të me shku. Krejt po pinë raki, edhe na du të me pinë raki. Krejt gratë jë ndesh lakuric, kush jeti me mlu grun. Krejt gratë po i danin dhe po i folin njerëzve për dore. Kush o gruja jote mësë më i folin për dore. Pse ti grun s'për na qëtë neve? Ha? Imitim, krejt po bojnë. Këta djelmosha kanë arrit me shpetu, se këta janë konë të pavarur. Kanë pas pavarësin mendimet e tyre. Ja. Ata thëshin, inna o gjetë në aba ena. Morena i kena gjetë, dhe që tash, ka dullet bre, ajo ndalë do gjallarë të ri pak ma radikal. A këtë në shprejhje me bose hire, me tut popullin. Ne kemi islamin tradicional. Edhe këtu dit, e keni pa bre vlazen, sa herë afruhet 11 shtatori, në ndodhin dëfar halakoma. Dikush për kujdeset për këtu halakoma. Sikur ai krishteri kopt, kiptas i Egjiptit, që e ka qenë ideatori këti filmit të pist, që e ka bon adresën e Rasulullahit a.s. O, vlazet e mi të dashar, ne mërzitemi, dhe duhet mërzitemi. Po që është bre nuk mërzitesh ti, kur ato që e donë ma shumë se vetë vetën dikush të shonë. Po ti mërzitesh. Po, o ju të pafe, o kufar, na Muhammedin a.s. e dojmë ma shumë se vetëja jonë. Se me bo ne mos me edasht Rasulullah në ma shumë se vetëja si jena musliman. Që kjo feja jonë? Mirë po, ne kemi forma nga Kurani që ne e freskojmë vetën. Ne edhe Kurani na freskon. Allahu Dhul Gjelal në surën Hijr ajetin 95 thot, inna kafejnake el mustehziin. Allahu i thot pejgamberit, ne ty të mjaftojmë për balë atyre që pëtallën me ty. Ne kemi Allahu Dhul Gjelal. Allahu kami u jep gjezan atyre, se për momentin nuk kemi të fort me bodi shka. A për ndryshe, sharja, ofendimi, fyrja, çfarë do lloj forme direkte apo indirekte që e prek personalitetin e Muhammed Mustafa alayhis salam në fenë tonë dhe e kuqe. Është fushë e minume, zbën. Prek kripuna. Në fenë tonë kemi vija të kuqe
Çfarë do lloj forme direkte, indirekte që don me ul personalitetin e Muhammed alayhi salamit është fushë minume. Kjo s'ka pazar. Po ka dal lypet një farë gjuhë pak më e butë. S'ka këtu gjuhë të butë. Ndas butë, ndas fort, ndas me tull, ndas patull, këtu ka mina. Këtu mbet pajmon. Vjen një njeri e shon pejgamberin, nuk on musliman, ati heket kokë, kam njerë. Ka botabe, po po ti bën tobe, tobja vjen te Allahu në ahiret. Në dunja kryt heket. Ai ka botabe, bën tobe, ka bllai gara me pejgamberin e Islam. E ka shojt pejgamber për musliman po flasim. Për kënin aty fol? Për musliman. E fin e ofendon pejgamberin tallet me Resulullah, sheriatja heq kokën. Nas po flasim për këtu, kjo nuk vlen te na. Se na nuk e kemi të instaluar sheriatin. Ne po flasim po të ishim në rrethanat të shtetit Islam dhe po të ishte instaluar sheriati, ai i cili e shon, e fin, e ofendon tallet me Muhamedin e Islam, i hiqet koka. Po e më bëu pendu, ai duhet më pendu. Pendimi i vjen për ku i vjen pendimi? Pa kret. Në dunjo, për ata Ibn Taymi, rahimahullah, e ka shkru një libër, dhe titulli ati librit është Es-Sarimul Meslul li Shatimir Rasul. Shpata e prekt për atë i cili talët me Muhammedin a.s. Libër, dy vëllime. Nuk ka i gare, vje ku që kjo. Qysh në kemi me ndihmu Rasulullahin a.s. këtu prej pes? Obligimi i par i joni me ndihmu Muhammedin a.s. ne prej pes është me respektu sunetin e ti. Që kjo ndihma ma e madhe? Një një të nditën, dhëtë, pejgamberi jam edu pejgamberin e një qënë herë nditë e shkel sunetin e tina, kësë e dënë pejgamberin e sa. Aj që e dënë pejgamberin e islam, aj e cë mas sunetit të ti, i respekton përësit e ti, i praktikon dhe i futën jetë mësimet e ti. Kjo është sunetili i vërtit. Kjo është pasus i Muhammedit e islam. Për ato vlazën, këta djelmosha kanë pas pavarësi në mendimet e tyre, dhe nuk kanë leju, nuk kanë leju të jenë imitus. Për ata Allahu i ka shpëtu. Edhe ne kemi nevoj të jemi të pavarur në mendimet tona dhe mos lejojmë të jemi imitus të verbërt. Se imitimi, taklidi në fe është vrim e ron dhe e keqe. Mirë po, kur ne themi duhet jemi të pavarur në mendimet tona, çdo herë duhet t'i referohemi argumenteve dhe të kemi argumente dhe mbështetje në mendimet tona. Edhe kjo, insha Allah, ka me të shpëtu edhe në dunja, edhe në ahiret me lejen e Allahu të barek wa ta'ala. Një shkak tjetër dhe një faktor tjetër i cili i ka shpëtu këta djelmosha është qëndrushmëria në parime e thebetu alel me badi. Dhe ky faktor dhe shkak shumë i rëndësishëm. Këta djelmosha kanë qenë stabil në qëndrimet e tyre, në itikadin e tyre, në imanin e tyre, në besimin e tyre. Nuk ka me lujtë. Dhe kjo është shumë më rëndësi o vlazim. Qka thotë Allahu Dhul Gjelal për stabilitetin dhe qëndrushmërin e këtyre djelmoshave? Innehum fitjetun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Thot ata ishin do djelmosha që i këshin besu zotit të tyre. Wa zidnahum huda, Allah thot dhe ne atyre u ashtum imanin, udhëzimin, stabilitetin dhe qëndrushmërin ata që e këshin. Vlazen, shumë ka rëndësi të madhe ne çdo njëri prej neve në mënyrë individuale t'i flet vetvetes së tij për ethebat, mos hara këtë faktor dhe këtë shkak të rëndësishëm. Çdo njëri prej neve ka nevojë të jashtëzakonshme që t'i flet vetes së tij, që të jemi të qëndrueshëm, që të kemi stabilitet në parimet top, parimet tona dhe në principet tona. Ne nuk e kemi fe elastik. Me bon fe elastik. Ne kemi qëndrushmëri, stabilitet në parimet dhe principet tona. Kjo është shumë më rëndësi o vllazën. Allahu na forcoft ja Rabbi. Dhe ju e dini
Si në ka porosit Muhammedi a.s. që ne vazhdimësit bojmë dua dhe të themi Allahumme ja mu kallib el kulubi thebit kalbi ala dinik. O ti që i rutullon zemrat e robëve të tu, ma forco zemrën time në fejnë tante. Gjdo namaz që e falim, farz, apo sunet, apo na file, që ka themi? Ihdina siratal mustaqim. O Zot, na udhëzon rrugën tënde të drejtë. Tërshet kohë më pak, Allahu na rujt. Ka një njeri të pejgamberi a.s. ka thonë, ja Rasulullah, cila puna me e mira? Tha me besu Allahun. Tha, cila është, cila vjen pas kësaj? Tha, mas kësaj vjen me i qëndru besnik dhe stabil besimit. Thuaj, amën të billahi, thumë me stekim. Thuaj, i kom besu Allah, pas taj qëndro stabil dhe i bindur në imonin tëndë. Kështu kanë qenë sahabet. Sahabet kanë pasë qëndrushmëri të papam në parimet dhe principet e tyre. Na po kemi problem, vëllazër. Allahu na falë dhe na udhëzoft. Ne po kemi problem me qëndrushmërinë në parimet dhe principet tona. Parimi është parim. Une nuk bëj pazar me fejnë time. Që ka thotë Allahu Dhul Gjelal për sahabet? Në fakt kjo ajet ka zbrit për një burë, mirë po ajet është i përgjithshëm, i përfshin të gjithë muslimant. Minel mu'minin e rijalun, prej besimtarve ka bura. Sadaku, janë të sinqert, të qëndrushëm, stabil në besën e tyre që ja kanë jepë Allahot. Feminhum men kada nahbehu, prej ty në ka, që besën që ja kanë jepë Allahot, e kanë qunë vend. Wa minhum men yantadhir, prej ty në ka që jonë duke e prit momentin, me e që besën që ja kanë jepë Allahot në vend. Wa ma beddelu, të bdila. Mirë po, ata nuk e kanë ndru besën që ja kanë jepë Allahot. Ka shumë transmitime. Për konë ka zbrit kjo ajet? Thuat se ka zbrit për Mus'ab ibn Umejrin, radhi Allah anhu, i cili e ka pas bajrakun e fes islamë në një betej. Ja kanë put krajnë e djath, ja kanë put krajnë e majt, me dy dur të kutme, deri sa e kanë vran, nuk kanë leju me raf, lamur, ilah, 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 në tokë. O me bedelu të bedila, e kanë zonë një sahabet pejgamberit a.s. rëmakt, edhe kanë fillu me maltretu, lojloj maltretime, dhe e kanë kapë dhe e kanë lidhë një vend, dhe kanë fillu me shigjeta po e gjujnë, dhe po i thota i mbreti aty në ushtarve, vetëm frigojeni, të merojeni, mos e vroni. Së po mundën me tutë. Ka nisë me kajtë. I kanë thonë pëse po kanë. Jo, falem, para se marë të vajë. I ka thonë mbreti, a kishe pas dëshirë mu konë në vend tëndë Muhammedi a.s. Tha vallaj, tha unë nuk kam dëshirë që Muhammedi a.s. të shqetësot. Sikur me të thonë fjala vjen një mizë kur të vjen me të kalu të aprish qefin, unë ma shumë e pranoj, unë të vritëm se sa të shqetësot Muhammedi a.s. për një shqetësim të vogël. E këshin dhezë një zjarë të madhë dhe një kazan të madhë, e këshin bush me vaj dhe vaj po vlon për nxehtësis madhe, po i thojnë shtini një kadale që aty, janë isi me kajtë. Andalni pëse po kanë, u tëtë muslimoni, e tëtë muslimonin. Tha, adini pëse po kaj. Kështë qani qëfarë qëndrushmërije, në fe. Tha, unë po kaj, dhe po thëmë shpirtit tëmë. Ah, me detë, qysh nuk i kom 100 shpirta, e njëm nga njëm me mdalë për hatër të Allahot, po vesh një shpirt e kom. A i mendoj ke se po kanë, se po tutët. Në të thëtë që ndrushmëria në fejë. Që ka në tërgonë Allah, Dhul Gjelal,
në surën Buruj, wasama idhatil buruj, për shoqërinë e Uhdudit, ashabul Uhdud. Në mbret tregon pejgamberi alayhis salam kish hap gropat mëdha, i kish mush me zjarr dhe po i gjunte njerëzit në zjarr, kush thaj ke la ilaha illallah. Po vjen një nan me fëmin e saj ndjep dhe po i afrohet zjarrit, duhet me ran zjarr, se po thojnë nuk o zoti e mbreti, ata po thojnë zoti e mështë Allahu. Dhe kur ka artë zjarri, ka nis emocionet me e kap nonën, jo pse imani i saj, po podhimit që shmera me fëmin e vogël. Allahu dhul gjelal i then ligjit e ti kosmologike, e bën këtë sabit vogël me fol dhe i thot, oj nana ime, vazhdo me ran zjarë, se për fjalën la ilaha illallah kemi këtë punë, që ndryshmërinë fej. Dhe kur Allahu dhul gjelal bëri që kësë sabi me fol, për një moment u këthy në piken e stabilitetit dhe qëndryshmëris kjo nën, dhe me fmin e saj u hudhë në zjarë duke e mbrojtur akiden dhe fjalën e saj la ilaha illallah. Sikur sa të veprojmë vëzrit tonë në Siri, të cilët nuk ka problem se po vriten, po, neve në dhimben dhe duhet të në dhimben dhe duhet të jemi të mërzitur, mirë po, ata janë duke u vrit, ata janë duke luftu për fjalën la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, për ball të pafeve, për ball mushrikinve, për ball aty në alevive. Dhe më e mira është se ata janë duke luftu për një kauz shumë të madhe. Dhe kur po dalin në për demonstrata dhe protesta ditën e gjumë, po thojnë ose fitore ose shahid lok, zot ndalemi deri në fitore, deri sa nuk i largojmë këta mushrikin prej këti vendi, ose do të jetojmë të lirë e do të fitojmë, ose krejt shahida do të bim. Allahu Akbar, që ndryshmëri kolla e kemi ne prej peje me folë këtu, ama më konë aty në vend ku vetëm Allahu i madhe din se qfar presioni dhe zulum janë duke e përjetu vëzrit ton, është krejt një qështje tjetër. Allahu e shpejtoft fitore në vëzrëve ton në Siri dhe e shpejtoft shkatrimin e sedit dhe ushtrisë të ti dhe aladve të ti. Allahu bëft që të gëzohemi me fitoren e vëzrëve ton në tokën e bekuar të Shamit. Ajo që ka shtë rëndësishme të ndëruar vëzër është se ne si musliman kemi nevojë të jashtë zakonshme, e në veçanti në këto kohëra, që ta përhapim çështjen e qëndrueshmërisë në fe. Djemë të ri nuk po, ndë një herë edhe në vendin tonë, po ne jemi pjesë periferike e botës islame dhe rezimi i islamit tek ne ende është në ato fazat filestare, mirë po në botën islame shpeshherë ulemaja tërhekin vrejtje se djemë të ri si rezultat i mungesës sabrit, si rezultat i stabilitetit dhe qëndrueshmërisë në parime dhe principe, po ngutën dhe po kërkojnë që gjërat të vinë para kohë. Të ndrum vlazen, ne kemi nevoj tërkohën që tema rëth thebatit, tema rëth qëndrushmeris dhe stabilitetit në parime dhe principe këtë tem aktualet, ko pas kohë. Se po shkrihemi, presioni ku jetojmë në shkrin, mos gabo me ndigu shejtanin edhe me ra viktime presionit, hajde veç në dasën teme. E di që ti 10 herë 10 dasë mas e shku, pa vlam kibre, motrem kibre, adin që je vlovje mi hasretit, pa adin që ka kanë me thonë bre njerëzit, i bën i fmi të sinet e vlov si kishard. Që tu në fjalve i thujnë presion. Ta shti e mes dy zjarëve, a donë me ndajt stabil dhe me pas qëndrushmeri në principet e tua, nuk banë me shku aty, sa haram. A donë mos me mujt me i rezistu presionit që të vjen. Dhe shejtani i ka shumë të sofistikume metodat e ti përfide me dëpsu ty. Qëre, veç të unë hajde, një motër e kibre, më zgaba, zbanë. Po qka kanë me thonë halki? O le të trenon halki. Së shumë rëndësi. A di që kanë me thonë halki? A më kini vla për hasret? Pse se ki bodasme në parra ki? Ma së një vla për hasret? Pse se ki bodasme në parra ki? Dvinë edhe të bënë familja presion.
Qërë bre, nuk jetu hiti për qef në kredit me kamat. Hinë bre, se së bo nami. Kërë këshyrë, pëse në hinë kredit me kamat? Kërë këshyrë, adin? Me hinë kredit me kamat, kur zbën? Hiq. O, deki baba, o, në gjennet shkoft, ishala. Zbën kur? Po, kërë këshyrim në pëse njerëzit po hinë në kredit me kamat? Kërë këshyrë, pëse u hi? E ka pas një kërë 3.000 euro, e ka bërë 6.000 euro. Subhanallah. Vale e kom pas kuzhinën që 20 vjetë. Kuzhinën që 20 vjetë se kom dru për me ble kuzhinën e rej. Unë që ka thash, edhe nësë është në pytje jetë a vdekja, zbën me hinë kamat. O, thotë së mund të kom, do të me hinë, do të mu bërë përëdhen. Zbën, operacion, zbën, haram. Që ndrushmërin princip. Në parime, zbën. O, që, lejti, a presioni për jashtë shumë i madhë. Presioni shumë i madhë. Mirë po, Allahu i lavdron ata që kanë qëndrushmëri në parime dhe principe. Dhe djemë të ri nuk duhet më ungut. Ne kanë erë ngutemi. Nuk duhet më ungut ngutia dhe maturia janë dy gjëra që duhet t'i kuptoj mirë. Maturia, sabri, nuk nënkupton që ne të lejojmë të ofendohemi. Birë po, në Mekë, vishin sahabët i thëshin pejgamberit, hadet luftojmë. Omeri radiallahu anhu dhe të tjerët, që ka thëke pejgamberi alesem? Lem nuk merë. Allah nuk nga ka urnu, Allahu me luftu. Sot djemë të ri, dën një djali ri, kam ledh 100 vetë mas njerën, 100 vetë i ka mas veti, hëtë du me bo gjihad, u bona e mirune, shpallin e mirat. Subhanallah. Zbën kështu? Kjo nuk është menhegji Muhammedit a.s. Kjo nuk është menhegji Muhammedit. Po, ne nuk do të lejojmë të poshtrohemi. Ne nuk do të lejojmë të jetojmë me mentalitet të poshtrum. E kemi përmend javën e kalu me Jusha i Ibn Nunin, a? Mirë po, gjihadi është valid, është legjitim, është ibadet, është kulminacion i islamit, mirë po kur pjekin kushtet. Ja Rasul Allah, po luftojmë, lem nuk merë, halas në ka urnu Allah, e dini u që ka kanë hikën meke sahabët, ata kanë qenë ma iman lisëni, edhe ma trima sëni, lem nuk merë, si në urnu halam e luftu. Po oblazën, pejgamberi alayhis salam në hadithin e vërtetë thot: "La tazala ta'ifatun min ummati 'ala al-haqqi dhahirin yuqatilun." Vazhdimisht në ummetin tim do të jetë një grup që do të jenë në të vërtetën. Ata do të jenë të dukshëm, luftojnë, bëjnë jihad. Mirpo, kjo nuk do të thotë që mundet të mkohen këtu prezant. Dallon vendi prej vendit. Çdo vend dhe çdo shoqëri i ka specifikat e veta. Ne nuk do të ngutemi. Edhe në vendin ton, ne po duhet me përfundu për medal të çështja e fundit. Të ndrum vllazën. Për cilëmni dhe dëgjojmni me vëmendje. Ne kemi filluar të rritemi, elhamdulillah. Dhe çdo ditë po rritemi, elhamdulillah. Dikuj po i pengon. Elhamdulillah. Ne nuk duhet të ngutemi. Nuk duhet të kërkojmë që para kohë t'i bëjmë disa gjëra. Ka qenë e dhimbshme. Është shumë e dhimbshme se javën që shkoi 16 motra janë për zonë prej shkollave të mesme në Gjilan. Për shkak të çamis. Është e dhimbshme. Po atë nisim luftë? Nuk jemi të urdhëruar me këtë punë. Atë shkojmë të rrehim? S'jemi të urdhëruar me këtë punë. Duhet të pjekemi, duhet të organizohemi, duhet të punojmë, dhe nuk duhet të nxitojmë. Nuk duhet të marrim vendime të shpejta dhe tash të çohet njëri dhe të thotë partia e drejtësisë kur gjë hiç ka gjë herpi tyne. Ata janë shkojnë në xhenem. Kto nuk janë vendime dhe qëndrime të njerëzve të pjekur sikur na pjek Kurani. Nuk duhet të nxitojmë. Do të jemi të kujdesshëm. A ne nuk duhet të ndalemi duke punu. Nuk guxojmë ne të dorëzohemi asnjëherë. Para asnjë qeverie.
Se që kjo qeveri tasho, kjo shkon. Sa shmë rëndësi, edhe një mjet, edhe një muaj, edhe 6 muaj, edhe 2 vjet. Qeveria tjetër, ne nuk do të dorëzohemi asë një herë. Vajzat tona dhe motrat tona do të shkojmë në shkolla publike me shamia. Mirë po, ku jemi ne që të punojmë që të vjen ai moment? Dhe ne do të shfrytëzojmë gjitha rrugët legjitime. Nuk dorëzohemi me pranomni. A i keni pa do debate? Po, alhamdulillah, shumica që bojnë debate jënë debile. Stinat. Po, dojon pak kopila, do thujnë, qka po dojnë këta? Me bo me dit, qka dojnë këta? Qka dojnë këta, bre? Qka dojnë këta? Këta dojnë me fut fen në gjdo cep tjetës në Kosovë. Po, bre, që të dojnë? Vallaj, që të dojnë? Bravo të koftë. Edhe kena me shtipi, dhila. Pse dim tash, a me nea, pa nea? Po, që shjo, bre? Po, kem me shti. A din qka dojnë këta? Ta dojnë me ndalë rakin. Po, bre, mirë dhila, kem me ndalë. Po punë madhe, me ndalë rakin dojmë. Po, po. Pa në Gjermoni për ndalë, bre. Në Suedi për ndalë, bre. E dini që në Evropë nuk mundet në dyqen një i ri dhe një e re nëse i ka ma pak se 18 vjetë me ble alkohol edhe duhon. O, këtu 3 vjetë një pas fëmi janë mujtë mi që 6 bira, a i aqeta i dyqenëgjia veç me i ble. Në Evropë fathe e jonë ata, kanë bo ligjë, 18 vjetë i ki, dhe të njoftimin, mund është me mble duhan, edhe raki. A, qka dojnë këta, qka dojnë këta? Po, po, qa to e dojmë na? E, me ditë qka dojnë këta? Qa to i dojmë, qka po i dini ju, qa to i dojmë bidhin la? Edhe kem me i bo, po ne muslimanemi? Po ne muslimanemi? Po 98% muslimanem këtu? Po ne do të praktikojmë dhe do të futim islamin në krejt parët e jetës me nejnë Allah. Ne do të punojmë, a do të në mundësonë Allah në eve, a do të në efe Allah në eve këtë ndërë me e bo, ne nuk e dim. Ne eve në ambetet me punu, juve djemve, më u shkullu, me mësu shumë, ju më mësu shumë, me u boj intelektual dë vërtet, me imbri krejt gradat skencore, mu bo kretari PS, mu bo dritori spitalit, mu bo prokuror, mu bo dritori burgit, e jo me lonë në burg Dubravës, mu shit droga, e me pas homoseksual së mrendat burgosurve, e me ik, po ti dush mu bo dritori burgut Dubravës, që e kisi gjadë në zyre dhe bënë namazet i tutësh Allahot. Mu bo komandant i policis, dhe erun vatanin, edhe kur i ndjek kriminelt, ti thush për pas që e marë rogën edhe Allahu shpërblim një përkërpun. Ti dush më bo kretari parlamentit, e më bo kretari Kosovës, ti me namaz, me Kur'an, nusën me shami, vajzën me shami, e adin që shbohëm këto, kur ju mësani, kur ju punani, këto bohën. Nëse ne se spudu me ndru temen, që tash është duke u formu një elit e re, politike e re, një klasë, 30 vjeqar, 32, 33, 34. O, dhe qëfar për qirane e nkona ta para 5 vjetëve, para 7 vjetëve, se para 15 vjetëve qëfar e nkona, Allah e edin, abdën. Bon, a i të lenë ty më apa, ti duje e kom pasë në klasë, ti duje në edhi më rëdhimu, një a që që mërë një makjatë, duje që ka dushti, a i ka hetë, jaroni. Ti ki metë, ky vatan, ky vend, edhe kjo fe dën çka tha Allahu minel mu'minina rijalun prej besimtarve ka burra sadaku që i mbesin besnik dhe janë stabil në besën që ja kanë jap Allahut. Nëse ke besën Allahut qëndro deri në fund deri sa ke me jap emanetin dhe ke me jap provimin. Allahu na mundsoft me i dal faqebardh besës që ja kanë jap Allahu te baraka ve taala. Dhe elementi dhe faktori i fundit që i ka bo këta djelmosha me qenë fitimtar të sukseshëm dhe kanë shpëtu, është duaja. Edhe duaja është element shumë i rëndësishëm edhe për ne tani. Muslimani e jep maksimumin, i merë sebepet, në fund, muslimani qka për asni moment nuk lejon mos mu drejtu në fund, durët e ti me i qutë ka Allahu dhe me e lypë, ndihmen, suksesin, shpëtimin prej Allahut dhul gjelal. Sikur këta djelmosha, idh au alfitjetu ila alkehfi, fa kalu rabbena, atina min ledunka rahmeten, wa hajj lana min emrina, rashada. Dhe kur ata djelmoshat,
deri sa ishin në shpel, than, o Zotin, në dhuro prej mëshirës sate. Dhe në mundësa që ne kemi të orientum e të ecim mirë edhe mbar dhe dalim fitimtar e të sukseshëm në këtë kauzën ton. Ne për asni moment nuk mundemi të elojmë anash duan ton ndaj Allahu të baraka wa ta'ala për arsyse qka të të pejgamberi alejhiselam e duau silahul mu'mini. Duaja është arma e besimtarit. A mundet dikush me luftu, a mundet dikush me fitu luften pa armë? S'mundet. Për ato duaja është arma e besimtarit me qëllim që besimtari të del triumfues dhe fitimtar në luften e ti. Allahu na mëncoft që këto gjëra të cilat i përmendëm, sonte i kemi përmend katër elemente dhe faktor që i kanë bërë këta djelmosha të shpëtojnë dhe fitimtarët e suksesshëm, çështja e konsultës apo konsultimit, çështja e pavarësisë në vendime dhe në mendime, jo imitimi i verbërt dhe pasimi i verbërt, pastaj çështja e qëndrueshmërisë në parime dhe principe dhe duaja. Elusim Allahu dhul gjelal që të kemi dobi në dunja dhe në akhirat prej gjërave të cilat po i dëgjojmë. Elusim Allahu dhul gjelal që të jemi prej pasuesve të Kur'anit, që Kur'ani nesër të na bëj shefat insha Allahu taala nesër në takimin ton me Allahun te baraka wa taala. الله دي المسامير والله تعالى قل إن خير قل إن خير الأنبياء محمد وأجل من يمشي على الكثبان وأجل صحب الرسل صحب محمد وكذاك أفضل صحبه العمران رجلان قد خلقا لنصر محمد بدمي ونفسي ذلك الرجلان فهما اللذان تضاران